Zonja dhe zotrinj, ka kombe në historinë e botës që jetojnë të gjithë jetë gjatë gjithë jetës së tyre kolektive duke mbrojtur me guxim lirinë e tyre, të rrethuar nga dhuna, kënjeshtrat dhe hipokrizia e një bashkësie ndërkombëtare që qëndron më njan e bën se hirë ndërkohë që ata torturohen deri në nënshtrim. Ata shpresojnë të rezistojnë për aq kohë sa munden e për aq kohë sa bota të gjej ndërgjegje. Ky është rasti I kombit Ukrainas tani. E ky është rasti I kombit Kosovës disa dekada më parë. Nuk ka dyshim që të gjithë keni vënë re se sa I zellshëm është rezidenti aktual I Kremlinit për të hequr paralele midis Krimes dhe Kosovës. Nuk është as pak një përpjekje e pamend, edhe pse provat nuk e mbështesin në kurfar mënyre të spekulim. Nuk ka as një paralele midis Kosovës dhe Krimes, edhe pse ka një të tjil midis Kosovës dhe Ukrajinës. E me qëra fjala, a nuk do t'ishte një mrekulli në qoftë se ju këtu në këtë këshill të nderuar, të nisnit të mësonit edhe të tjera be organizmave institucionale të politikës ndërkombëtare ta shqiptojnë e ta shkruajnë Kosovën me emrin e vetë të vërtet e zyrtar, Kosova, jo Kosovo, Republika e Kosovës.